shkruan Ylli Pata. Arbeni Mami, një nga themeluesit e PD-s, më pas një nga armiqtë e më vonë një nga bashkëpunëtorët më të afërt të Sali Berishës, deklaroi se i vetmi që mund ta largojë Lulzim Bashën është doktori. Një deklaratë ftohtë e koshiente që del në përfundimin se PD-ja, që nga shkurti i 1991-shit e deri para përjashtimit, ka qenë realisht partia e doktorit, kushdo karrierë varej dhe kalonte nga zyra e tij. Mirpo gjërat nuk duken aq të thjeshta sa i bën njerëzit pranë Berishës që natyrisht kanë marrë rrysh në revolucionin e tyre për të hequr me një fshëllim Lulin nga poltroni i kreut të Partisë Demokratike. Lufta civile, tashmë në kulmin e saj brenda partisë më të madhe të opozitës, pritet të sjellë atë që presin të gjithë, një rezultat të kësaj përplasjeje të madhe, që përveç emrave politikanëve të PD-s, ka përfshirë edhe njerëz të medias e bizneset në vend. Lulzim Basha, siç e ka deklaruar vet, e ka shikuar largimin e Sali Berishës si betejën politike të jetës së tij, e në fakt kështu është, pasi duket që ose do t'ja dalë, ose do të mbyllë përfundimisht karrierën e nisur me katapultimin e babit. Fakt është që në fund mbi gjithçka do të prevalojnë numrat, si në grupin parlamentar apo edhe në organet e Selis Blu që, sipas të gjitha gjasave, do të pësojnë një konfigurim së shpejti, kur të kryhet betejë finale e fatale e kësaj lufte. Por sa më shumë afrohemi tek betejë fatale, ka një analogji rajonale kjo përplasje tek partia më e madhe opozitës shqiptare, e kjo analogji rajonale në formë, por duket edhe në përmbajtje në vimësi, i ngjan procesit të fortë të tronditës që pësoi Partia Radikale Serbe e Vojislav Šešeljit në Serbinë pas Miloševićit. Šešelj, një nga profesorët më të njohur të drejtësisë së Universitetit të Sarajevës, arriti që gjatë kulmit të shpërbërjes së Jugosllavisë të bëjë për vete edhe katedrën e drejtësisë së Universitetit të Beogradit, ku ka ndalë më pas udhëheqësit kryesor të Partisë Radikale e më pas partisë së sotme në pushtet në Serbi, Partisë Progresiste të Aleksandr Vučić, i cili ka qenë biri politik i Šešeljit në pjesën e dytë të jetës së Partisë Radikale, asaj që i takon kohës së luftës së Kosovës, ku Vučić u emërua ministër i propagandës së qeverisë serbe e ku numri 2 i qeverisë ishte Šešelj. Pas rrëzimit të Miloševićit e arrestimit të tij në Hagë, radhën e kishin një pjesë rëndësishme e elitës politike ushtarake serbe, për qenë pjesë e panelit të akuzuarve për krime kundër njerëzimit. Një nga këto ishte edhe Vojislav Šešelj, i cili gjithashtu konsideroi nga perëndimi si një politikan i papranueshëm për një proces ardhmërie integrimit të Serbisë drejt Bashkimit Evropian. Kështu në vitin 2008, nën kryetari i Partisë Radikale, në atë kohë kryetari i Parlamentit të Serbisë Tomislav Nikolić, deklaroi kundërshtinë e tij me vijën politike të Šešeljit, pasi ai ishte kundër hyrjes së Serbisë në BE. Nikolić tha dorëçi nga posti i kreut të parlamentit serb, por edhe nga Partia Radikale, ku në vitin 2008 formoi Partinë Progresiste të Serbisë, parti ku morën pjesë Aleksandr Vučić, por edhe figura të tjera të mbeturinave politike të partive pro Milošević, siç ishte për shembull Aleksandr Vulin, ministri aktual i brendshëm i Serbisë, apo edhe Nikola Selaković, ministri aktual i jashtëm i Serbisë, i cili konsiderohet një nga pjesëtarët e klubit të Fakultetit të Drejtësisë së Beogradit. Me një fjalë të rinj, u rebeluan ndaj babait dhe bën një parti të re, e realisht morën pas vetes pjesën më të madhe të mbështetësve, si dhe suportin ndërkombëtar. Šešelj mbajti Partinë Radikale, e sot është në marginat e politikës ku realisht nuk ka asnjë pesh. Duke ardhur në rastin ton, kemi deri tani 7 deputetë të PD-s: Flamur Noka, Edi Paloka, Tritan Sheu, Albana Vokshi, Luan Baçi, Oert Blykbashi, Luciano Boçi, që janë shpallur pro Sali Berishës. Këta deputet i bëjnë vërtet dëm PD-s në një situatë normale, duke u larguar nga radhët e partisë, por në një luftë të tillë duket se janë shumë pak. Madje rreshtimi i tyre i fortë kundër Bashës sot do të hap mjaft hapësirë për karrierë në PD-n zyrtare, që duket do të përmbytet në fund nga një ardhmëri njerëzish. Berisha duket se po shkon drejt një varianti final ku nuk mund ta rrezojë Bashën nga froni, por do ta quajë veten kryetari legjitim i PD-s, që siç e bën të ditur mbështetësit e tij, do të marrë një fetë të PD-s në 12 qarqet e vendit. E kjo fetë do të jetë krau radikali një lëvizje që do të protestojë e veproj me emrin e fytyrën e Sali Berishës, por duket se pjesa zyrtare e PD-s do të mbijetoj vetëm se i takon Lulzim Bashës që tjetë më kreativ se si do të themeloj partin dhe alternativën e vetë. Dhe tani, gjasat janë që të kemi një fotokopje të lëvizjes Šešelj, por me sa ndryshime në personaje, që natyrisht i avlen të analizohen hap pas hapi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.